Ai bie që rruga e kombit, pjesa jonë, zoti Limaj. Për shkak që saj, për shkak të kej që kanë zoti Limaj. Unë do të më këtuja fuqeshëm atë të se kanë shkak të kej që ta përmbydhim këtë teme, të kalim të këqollaku, ai bie që rruga, ma jep një përgjigje shkurtër për këtë. Rruga e kombit, pjesa jonë, natyrisht, deri atje, është projekti jetik në karierën tuaj politike që e keni bërë. Ai bie kështu, ai konsideroni më të mallin, më kapitalin? Për mua s'ka asnjë dilem që po. Për mua personal çush jo, projekt më të madh, çush ka po duket që projekt më i madh për Kosovën, jo vetëm për mua, se do më djesh bonte kur gjë tjera. Çka më hajde më thuini projekt tjetër i madh. Që më lehtë këto, edhe çka ja bën. Më thuini projekt tjetër Kosovë që ja bën përveç çtunë që e përmendëm? Termocentralet. Po, termocentrale. Ku janë termocentralet? Ma thuj prapë një projekt, më po. Se ka kanal ti, e din. Kun? Termocentralin, Kosova, cej. I dashër, unë jam t'i folë, a gjomë në një projekt tjetër që kanë bon. Me paskon ministrin energjetikës e kësha po që ata. Një, Lima janë të po ministri transportur e bërë të sradë. Edhe tek sa ka qenë vet aktiv. Naturisht nuk ka qenë... Blerim, po, edhe ka sërë që ka. Blerim, po, që t'i ka sërë. Edhe jem t'i folë, blerim për dy vjetë e gjysë. Nuk kam qara pa të thonë një vjarë, se... Kërë më shku ministri transportit, është interesant që një më befasu për veti. Në është interes me ngudhe ju. Dokumentacioni kërë këmë po bërdën, nga kua kërë kanë hitë titën Kosovë, me kolit bardhë, pre 44-ës, e dhe 2007-ën, 1600 km rrugë të asfaltu me këshin qenë Kosovë. Këtë Kosovë, 1600 km, asë një metrë Kosovë asë ka pasë rrugë të asfaltu me më tepër. Nga 1944-a, dhe në 2007-ën, 1220 km në shtruar nga 2008 janari deri në dhjetor të 2010-s. Anë në këndë Kosovës. Me fshatra, himi plasë. Adrian Çolaku. Kisha dhe